një minister, një zëvendëskry minister, apo një kry minister, ma dopten edhe një më të sukseshmin. Gjithçysh do të më pas, një kështu dhe një ashtu. Nuk ka mundësi mas më pas. Jo, a di çu ka probleme? Jo, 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 e mas thut na se kena kohën shumë të limituar. E ka shkel kushtetutën, e ka shkel kushtetutën, është vazhdo, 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 veç një më dopten, më dopten, më dopten ose më dopten, më dopten ose më të sukseshmin, më të sukseshmin. Shkoj me te, më dopten, më dopta. Më dopten. Për i krejt gabimin që i kanë, Gjelal Sfesla, se i kalon me ik terrorista që e kam vra policën e Kosovës. Bënë e vinë. Qa të të me bëtë, tit ka x? Vesh bënë e x. Okej, shkojmë të ngjyra e Gjelbert, ma i sukseshme. Për sukseshme s'po thëmë, po me që është i vetëmi që e ka një lidhe me UQK, në ko pjesë UQK-së, këj ministri i mbrojtjes. E Macedonci. Po, zavëncët? Ja, mirën, regullë, e E kryve, e kryve, Debran. Shpejt, ha? Po. Që unë veç njota, bëj Albin Kurtin edhe kryve. E pja bëj. Po. Kryve, veç, kjo, kjo, kesh, kjo, kesh. Kryve fajtori. Okej. Kjo është kryve fajtori, veç pak, se po ta. Më i dobet edhe tash në gjyra. Po. Sami, i kum pa do projekte këtë që kanë avancu. Okay. Përgjithësi për këtë kabinetin është Albin Kurti. Kabinetin e dobët qeverisës. Ylli, ma i miri edhe ma i dobti. Veç ka një. Po, veç ka një. Unë të shkërë 5 në delë shkën parë. Veç ka një. Po, për matë mirë, na? Po, jo, qëta është e kena matë dobtin. Me të ku që e kemi. Hajë dhe përshkëm të Donika. Të Donika? Po. Ma e dobta. Okej, maj sukses shmi? Maj sukses shmi dhe i tash më dupën, jam të 2-3, po që pjaja për jupit? E jup Macedonci. Po. E kam Astritin? Po. Maj doptik? A me ardhë? Po, a pe këtu? Në rrezë. Tash, këto sigurisht i im nak, ne kujtë se si përcjelën kujtë resurët. Maj dopti, always and forever. Edhe maj sukses shmi, po e bëj me të Gjelbërt. Ka marsyje dhe më thonë, është të dëmtu ekonomin, e ka dëmtu dialogun, është do të dëmshme në dialog, në ka pru marveshet keqe, që e ka negociu, gjitha tjera të bestik bislimi. E Macedonci. E Macedonci. A dimse? Se së përdu mi i në hak në e kuj tjetër që mundët me konë me i mirë, sa të që me nëj, edhe shkova në këtë zhjetën matë sigur që e bëjnë e qëtëtarë të Kosovës. Vistari mirë. Ma doptin të lutëm. A që shbej i klasifikon? Përdojsta unës klasë, po a bënd 2 me zilë doptin? Jo. Një. Se ta të herë kom didim, se e kom 2, do me thonë me pajtona me Astritin për Besnikun, për krejt që i tha. Edhe me nëjë që Gjelal Sfesla, jo për arsyën që tha Lirimi, po edhe për arsyën që është ingjizimi i një konferencë ose deklarimi për shtypë, në cilin karaj, ka thonë s'ka pas negocijen për këtë punë. Do me thonë, se hajde nashtë adhës pas ke mujtë, kur që me bërë. Po gëdhe këfori e konfirmaj që nëmë ka pas negociu. Dërë e politikë e ta shqasë lovë. Dikush atë, dikush ka negociu që. A, po normal. Se ajo, do me thonë, është shku në asamblejnë parlamentarët natë, është shku që këj raport. Ka bërë të shku që këj raport. Raporti o përmirësu. E, une për të... Raporti është përmirësu. O korektu që e raport. Ka dalje e qaj raport? I asamblejës, po, kjo është i cëgjë. Po të një? I cëgës është. Po të po? Raporti. Visar, së e kanë hek. E kanë hek. Po, po, e kanë hek. E kanë bo aty me markë, e kanë bo që përmërë sonë. Pas një periudë të shkurëtër të bërë politikë. Ne, se këto asë partari. Njërë, a pe hek? Kjo është i dopte dhe ashtu, po jo të përshet arsujes të koka. One, edhe pse bajtona me që apëthojmë për zëtin Macedonci, unë me gjitha të menoj prapë që Artane Rezvanoli ka qenë pashtu ministre mirë, për shkak të shtysës që kjo e ka në energjin edhe eficiencën energjisë etike, me cilën unë mështejna. Nuk ka që ka bo shumë në ta, po ka bo që atë së është e mënshme në rëthonën cilat jeni. Ka bo shumë pak. E, interesant. Ajde, po shkoj edhe njëherë, mi i kalzu kreqysh. Ja. Gjelal Sfesla, si pas Lirim Mehmetajt, regjia, nëse ka mundësi kamerën, si pas Lirim Mehmetajt, ministri më i dopt, ka qenë Gjelal Sfesla, ministri më i mirë e jupë Macedonci. Si pas Dibran Hoxhës, zemra e gjithë shkombit shqiptar është Albin Kurti, ministria apo zëvëndës kërë ministria më i dopt, Donika Gërvala Shfarc, dhe Hajrulla Çeku, ministri më i sukseshëm. Si pas Yllit, Donika,
Gërvalla Shfarc është ministrja më e dobët, e Ejup Maqedonci është ministri më i suksesshëm. Besnik Bislimi, si pas Astrid Gashit, është zëvëndëskry ministri më i dobët, që e ka shkatruar ekonomin, ndërko e Ejup Maqedonci... Dhe dialogu. Për mas me ina... Kur farë asociacionja ka thonë. Ejup Maqedonci është më i suksesshmi. Nga ana tjetër, e kemi Besnik Bislimin votuar nga Visari Meri se më i dobti bashkë me Gjelal Sfeqlen dhe më të suksesshme ministre Artane Rizvanullin. Faleminderit.